Më dëgjoni sepse ky komunikim që do të bëj është i rëndësishëm. Moneda që Besi do t'ju tregoj, Besi, i ke monedat në gjendje? I kam gjithë keqe nona. Ashtu keqe nona. Ja, se këtu më anë paret. Quhen monedat UBA, United Bank of Albania. Dhe është monedha më e veçantë që hidhet në tregun e fermës VIP. Me këtë monedhë, se cili prej jush, ka të drejtë që të zgjedhë produkte në Ferma Shop, ambienti më i ri fermës tonë. Me lekë, me monedha pra. Ja, te ke kemi dhe me pamje mbulim në këto momente. Në këto Fermën Shop, fermerët mund të shesin dhe të blejnë produktet e tyre. Do filloni të bëni tregti. A më dëgjuat, more, fermer? Po, dëgjuam. Të gjitha produktet që ju do të prodhoni brenda ambienteve të fermës, do mund t'i shisni, t'i tregtoni me njëri tjetrin dhe monedhën do keni pikërisht UBA-n. Tani se si do të shkojë ky muhabet, çdo indicie dhe sqarim do ta merrni në vijim. Në një moment të dytë. Besi, urdhëro. Ndaj monedhat tek fituesi, të lutam. Edhe këto ke fituesit e? Te fituesit patjetër. Si janë këto punë? Sa është mili apo akoma? Jo, kjo punë e monedhave është si në koncertet e mëdha rock, që është një monedhë e tillë, si monedha UBA. Dhe s'keni fituar, Mariana. Dhe ti blen atë monedhë në qofë se do të marrë shpije, gjëra dhe produkte tjera gjatë koncerteve rock. Po, me thënë të drejtën, okeli, me gjithë të dhurata dhe me gjithë të simuj që po bëjnë këta, pse të mos i fitojnë në sfidat? Jo, jo, fantastikë. Pse të mos ndjenë të motivuar? Fantastikë, ja vlen, jashtë zakonisht. Unë do shfrytëzoj rastin në këtë moment, derisa ata të kuptojnë se në çfarë realiteti po jetojnë, që të them një konsiderat fare të vogël për gjithë çka ka ndodhur sot dhe jo vetëm sot. Që ferma po na kthen në një lloj realiteti ku njerëzit bëhen të lumtur me gjëra të thjeshta. E vërtet. Edhe të vogla. Kjo është një vlerë shumë e madhe. Sonila, me këto shpërndarjet e monedave sikur kemi feudalët e parë brenda fermës. Mua nuk e di pse më kujtoa muzhiku rus. Ti ke lisë çfarë është? Shikonte atë monedhën në dritën e hënës. Jo, dhe ty shohin ata. Po saro që kanë një muaj e ca që nuk kanë kontakt me paranë. E kam të qartë, sa reflekse dhe kanë humbur. Po duhet të shoh Albanën tani. Smartwatch. A më fermer. Albano. O bes. Albano. Po. Si po u duket kjo risia më e fundit në ferm, këto monedha UBA? Kisha vetëm një fjalë për Kelin. Pra me Kelin ti më. Keli. Po të pyes unë, ti do të flasësh me Kelin. Keli, look here, look. A ty. Albano. Vazhdoti me qesëndis mua. Kur them që punova qeshti, vazhdoti. Albano, punove shumë për Dordolecin, apo jo? Shiko, në qofë se do shkoja unë dhe Dordoleci, është e sigur që do mbistin. Dhe unë i thash, shkoni, kam besim dhe po erdha unë vetëm dhe prit, do e shkatroj. Ti mendove për të mirën e grupit? Po, dhe grupi shkoshien për këtë. Po spektakli si po duket? Shumë bugur, shumë. Po bëhet për herë më i bugur, a? Po ju lëm pak me njëri tjetrin. Bëj një karshili ka saj pjesës të mbetur që s'kanë moneda. Si? Edhe lulet i kam fituar ato, i ka unë. Jo, jo, s'ke ku i kërti. Edhe moneda, edhe dhurata. Jo. Po pse nga ato që dorëzohesh kaq letje ti, moj Mariana? Jo, s'jam, po duam dhe ne të shkretët një çmim. Po kush të tha që s'ka surpriza tjera dhe çmime tjera, moj Mariana? Ua, pa ka? Po sigurisht që ka. Ne fituam fitin e luleve, prap. Ja, lulet i kemi humbur, se gjithë manushajtë, trëndafilat, karafilat, mullagat, lulet e borës, ja kishit kaluar atyre. Po shesa s'ka
skoceze. Po fshesa skoceze që gjeta unë. Fshesa skoceze. Po prisni more se unë dezë, do t'i shohim gjitha me rad. Po për momentin do të thosh më mirë. Nëse Enkeli na mallën gjeu kur tha firma na ktheu në një realitet që merr kënaqësi nga gjërat e vogla urdhëra. Po mirë, pra kjo është lumturinë. Sa zgjati. Bëj zgjat.